aktualisht arja natës për ne është mirë se ardhje dhe është e domosdoshme për kohën që jemi tash. Po me gjithat, ne jemi të mbështetur në forcat tona dhe mendojmë që të bëjmë rezistencën deri në shlirimin definitiv të Kosovës, pa marrë parasysh se si do të rrjedhin ngjarjet këtu e Turqi. Falejoni që të shpalli të hapur ceremonialin mërëtor për përcjellin e fundi që po apajme erojnë e sëvrinit drejtësin dhe kontahemi vetëm fizikisht e kujtime për luftën e tyre heroike të shirojnë që të angulitën edhe më frelë në zemra. Thank you.